Rritje së çmimit të njësër produktesh nuk i ka shpëtuar as gështenja, e cila shritet në tregjet e pakicës në Tiran me 500 lek kilogrami. Për të mësuar shkajqet, Raport TV ka udhëtuar drejt fshatit Gështenjas në Pogradec, aty ku të gjithë banorët sigurojnë të ardhurat familjare nga mbledhja dhe shitja e gështenjave. Teksa hynë në rrugët e fshatit Gështenjas apo Vërdov, gështenjat e larta krijojnë një kuror magjepsëse. Këto pyje natyrore, pjesë e zonës së mbrojtur, shfrytëzohen prej qindra vitesh nga banorët, të cilët mbledhin gështenjat në pyll dhe i shesin të grumbulluesit. Atëre, Pogradeci ka disa fshatra për prodhim e gështenjave, është fshati Gështenjas, që ka marrë emrin nga bima e gështenjës, është Stropska, Rëmenji, Vërdova dhe Kurora e qytetit. Pra, Pogradeci ka rreth 700 hektar pyje natural gështenje, përveç bimve të kultivuar apo të mbjell nga fermerët. Si shdijet, çmimi në treg i gështenjës vit për vit pëson rritje, çmimi mesatar i këtij viti ishte rreth 200 lek për kilogram. Këtë vit për shkak të thatësirës, prodhimi nuk ka qenë i mbar. Banorët shprehen se kërkesa e tregut është e lartë, ndaj këtë sezon i kanë shitur gështenjat më shtrenjtë se vitin e kaluar. Po, prodhimi i gështenjave nuk ka patur si vit. Përse? Për arsye të thatësirës. Po tregu fillim kishte, tashi ka rënë një çik. Po si vit u ka prodhuar shumë gështenjit. Për shkak të motit që nuk pati rreshje si u beharit, edhe ban pak prodhim që nuk qenë i prodhim i mbarë si nga vitet e tjera. S'kishte prodhim se kërkesa ka pasur nga ira, po me shumicë në fillim fare 2000 lek. Shitja e këtij prodhimi është e sigurt brenda dhe jashtë vendit, ku një pjesë e madhe eksportohet në Itali. Çmimi i shumicës varion sipas cilësisë, nga 200 deri në 250 lek për kilogram, çka për fermerët përkthehet në më shumë të ardhura. Vlera e tregut të tyre ka qenë e lartë, duke shkuar nga 2000 deri në 3000 lek në treg. Kërkesa ka qenë e vazhdueshme për këtë vit, duke qenë sasia e prodhimit më e pakët, ka qenë më e lartë kërkesa. Plotësimi të tregut dhe i çojnë në Durrës, mund të eksportohen. Ku i eksportohen? Zakonisht në Itali i eksportojnë tregtarët. Çmimi është më i lartë nga vitet e tjera, sepse prodhimi ka qenë më i pakët dhe tregu është më i lartë, shkon nga 2000-2500. Ishte një dru frutor, shumë i levërdishëm për banorët, është një dru frutor që nuk ka nevojë për shërbime. Sakaq drejtori i zonave të mbrojtura Gani Bego thekson edhe problematikën që haset shpesh me prerjet e palishme në pyllin e gështenjës. Themi vitet e fundit vërehet re një shtim i dëmtimit të këtyre pyjeve, kryesisht prerja për dru zjarri nga banorët. Ndërsa banorët shprehen se pylli nuk mirëmbahet dhe sëmundja po dëmton pemët.